Drejtuesja e shërbimit informativ të shtetit, Vlora Hyseni, ishte e pranishme këtë të njëjtën në Komisionin e Çështjeve të Brendshme për projekt buxhetin e vitit 2026. Hyseni kërkoi që të kalojë në një mbledhje me dyert të mbyllura. Lejoni fillimisht që të shfrytëzoj këtë mundësi për t'ju uruar sukses dhe punë të mbarë për sezonin e ri parlamentar, si dhe të shpreh falënderimet për këtë komision parlamentar, ku Shishi ka gjetur gjithmonë mbështetjen dhe mirëkuptimin për kërkesat buxhetore ndër vite. Në cilësinë e drejtorisë së shërbimit informativ të shtetit, paraqitëm sot së bashku me ekspertët para komisionit për të paraqitur kërkesat për projekt buxhetin për vitin 2026, mbështetur në programin buxhetor afatmesëm 2026-2028. Në prioritetet e institucionit si organ informativ në funksion të sigurisë kombëtare dhe në përmbushjen e misionit të tij për sigurimin e informacionit të domosdoshëm nga zbulimi dhe kundërzbulimi për problemet që lidhen me sigurinë kombëtare. Komisioni është i njohur me materialet mbi kërkesat buxhetore të shërbimit informativ të shtetit për vitin 2026, përcjell nga shërbimi informativ dhe në vijim do të relatojmë mbi këtë material, po e kisha kërkuar mirëkuptimin tuaj për të kaluar në seancë të mbyllur. Kërkesa e Hysenit solli debate në komision. Deputeti i Partisë Demokratike, Flamur Noka, tha se në rastet kur pyetet për të dhëna sekrete, Hyseni mund të mos përgjigjet. Noka tha se seanca duhet të zhvillohet me dyert të hapura për transparencë ndaj publikut. Qytetarët e këtij vendi kanë nevojë për transparencë. Transparencë në çdo të dhënë e cila nuk përbën sekret shtetëror. Shërbimi raporton për buxhetin, diskutimi i buxhetit është bërë gjithmonë transparent, kur diskutohet për çështje të cilat janë sekret shtetëror dhe në buxhet nuk kërkon askush të dhënat e sekreteve shtetërore, atëherë mund të mbyllet seanca. Por seanca nuk ka asnjë arsye të zhvillohet me dyert të mbyllura në errësirë të plot informacioni për taksapaguesit dhe qytetarët e këtij vendi. Në rast të se një deputet bën një pyetje për të dhënat që janë sekret shtetëror, zonja kryetare e shërbimit ka drejtën të mos përgjigjet. Ne shpresojmë dhe kemi luftuar që të ketë një shërbim informativ të shtetit, por dhe një sigurim të shtetit. Ndaj, ju lutem, lejoni seancën të zhvillojë normalisht me dyert të hapura që të mundsohet transparenca e plotë para qytetarëve. Komisioni kërkoi disa minuta pushim dhe më pas u rikthye për të vijuar punimet, ku Hyseni prezantoi pjesën publike të buxhetit, ndërsa për detajet mbledhja vijoi me dyert të mbyllura.